Në sallën e Universitetit Pavarësia është prezantuar dokumentari Vlora dhe Laburia me regji të Niritan Mehmetaj dhe Kelment Karuni. Ky dokumentar është një rrugëtim për Vlorën duke prekur pjesë të ndryshme të saj dhe krainave përreth saj. Me anë të këtij dokumentari, regjizori Niritan Mehmetaj është shprehur se synon të krijojë një impakt pozitiv tek të rinjt, pasi edhe mënyra e krijimit të tij përshtatet këtij target grupi. Ky është një dokumentar i sinqert. Ne i prekim gjërat dhe njerëzit ashtu siç i gjejmë. Nuk mundohemi t'i zbukurojmë apo t'i censurojmë, domethënë në një farë mënyrë apo t'i pasqyrojmë bukur. Ne thjesht kemi i prekim dhe i shohim ashtu si ata janë në të vërtetë. Pra unë pres që në radhë të parë ky dokumentar të ketë një impakt tek të rinjt, pasi dhe mënyra e trajtimit është pak rinore, domethënë nuk është një dokumentar narrativ në llojin e vet, është një dokumentar i cili ka shumë zhanre në vetvete, duke përdorur dhe grafika dhe këto teknologjitë e reja. Rektori i Universitetit Pavarësia është shprehur se është i lumtur që ky dokumentar promovohet në ambientet e universitetit, pasi Vlora ka një kulturë e cila shumë pak promovohet. Këtë së pari e vlerësojmë nga pika me kulturës, kulturës materiale. Vlora ka një kulturë materiale të jashtëzakonshme të pazhvilluar, që është detyrë e arkeologëve dhe historianëve. E kemi një politikë të veçantë që të rrezatojmë kulturë materiale dhe shpirtërore vlonjare. Ky dokumentar ndahet në 3 episode të ndryshme. Ai pasqyron shumëllojshmërinë e kulturave, traditave dhe bukuritë. E është e vështirë të përmbledhen në një dokumentar, por ky i fundit përmban nga pak për çdo zhanër dhe bukuritë të Vlorës.